Që nga ditët e para kur nisi muaj i shenjtë i Ramazanit, filloi edhe shpërndarja e pakove ushqimore për familjet me asistencë sociale të të gjitha kategorive. Bara Rambi supet e qendrës për punë sociale ku lista dhe përfituesve u përzgjodhën pikërisht nga ky institucion. Misin Osmani, zyrtar në QPS, ka treguar se deri më tani janë ndihmuar rreth 450 familje, ndërsa sfida kryesore qëndron te përzgjedhja e këtyre përfituesve. Ne, si qenda për punë sociale, bëjmë përgjirë në familjeve që të kanë nevoj mësë shumëti, duke pos kriterë, duke pos parasysh kriteret ku përparasi jipën me familjën prendve të shysh, ta një kategorit tjera si janë kategoria ne dhe dë, ku në kategorin ne bëjmë pjesë familjet me persona me afsit kufizune, me probleme shëndetësore ndryshme se dhe janë, dhe kategoria dytë që bëjmë pjesë në mon familjet të papunësuara. Gjatë këti muaj, deri më sot, përmes donatorit janë ndihmuar diku në rreth 450 familje. Domthonë, bos përgjedhjeve, bos rotacionit me një fjalë këtoj. Ku përpiqen të mos përfitojë një familje dy herë, pa përfituar familja tjetër një herë. Përzgjedhjen e cilëson si të vështirë duke pasur parasysh numrin e familjeve që ndryshon nga muaj në muaj, aktualisht janë 800 familje që janë me asistencë sociale. Pak është vështirë, se deri sot nuk ka mjaftueshëm për secilën familje, është e vështirë në mod përzgjedhja. Po duke pas parasysh të kriterat që dhe të më parë, përpiqemi të jopin përparësi fëmijëve, domthonë fëmijët tënë, domthonë prindve të shqyës janë në qëtë kategori. Si përfitues, domthonë numri varirën, ndryshan prej muaj në muaj, po tashtë aktualisht janë 800 familje, domthonë komunën të. Ndima sa do pak lehtësuese për këto familje do të ketë edhe më tutje deri në përfundim të muajit të Ramazanit.